Është bërë zyrtare tashmë largimi i trajnerit Armando Cungu nga drejtimi i Pankinës Shkodrane. Ka qenë klubi i futbollit Vllaznia i cili ka bërë të ditur lajmin përmes një komunikate për shtyp. Klubi i futbollit Vllaznia përshëndet punën dhe kontributin e deritanishëm të trajnerit Armando Cungu dhe informon ndërprerjen konsensuale të bashkëpunimit në të mirë të Vllaznisë dhe të përmirësimit të rezultateve sportive. Urojmë suksese trajnerit Cungu në detyrat e ardhshme, përfundon deklarata e skuadrës Shkodrane. Pak ditë më parë është përfolur që pasardhësi trajnerit Cungu do jetë ish trajneri Kuksit Ernest Gjoka. Burime pranë trajnerit Gjoka bëjnë me dije se ka pasur një takim me drejtues të bashkisë së Shkodrës, ku është diskutuar në lidhje me një afrim të mundshëm të tij në krye të pankinës Shkodrane, ku parimisht mësohet se Gjoka ka bërë me dije edhe kushtet e tij për të qëndruar në Shkodër dhe për të drejtuar ekipin e Vllaznisë. Megjithatë, akoma nuk është bërë zyrtare asgjë në lidhje me fatin e drejtimit të Vllaznisë.